Na, ik maj, erdhe, kujdes mos zbrit në shkallë, gabi. Tan, a din sa keq po dal, po del për zotin. Hajde se se mbron dot kunatën tënde. Hajde pse s'rri këtu për të mbrojt kunatën tënde. Hajde lartësoje. Ti nuk e ki. Ti nuk e ki, as nuk e tregon. Edhe nëse e ki, nuk e tregon. Do me thonë si një fëmijë 6 vjeçar, a pse Mateo është e përdor kalkulatorin? E kam personale me Mateo, tha, prandaj. A e di ti pse nuk duhet me të pengu që ky sen? Ti je njeri që duhet të thonë, ej, qetësonu, qetësonu, E kam personale me Mateo, pra. Bëheni Rogerti një me Mateo. Dashuri me baste. Po përputhen. Shyqyr thuj se s'futa në nominim se ke Greta, se ishte në nominim me S'ka katër një gjë gjë. keq, Di që s'dalëm, fut nominim Hajde, zërë. jeni mësu ju me Është Greta. Po, Hajde, po, fut bashkë me 15 vetëm pika tane, që bile. ka dhënë Brikena. Hajde, Tre dalim ke mirë. bode. Hajde, ju Ke Eda. edhe 12 pika. Hajde, ju Eda. Keko. Hajde, do ta marrim me ty. Merë servilin për Mos u dorë. shqetëso ti Mateo. A, të shqetësohem unë nga ju. Ju keni marrë unë. Zëdhënës kukuzi. O zëdhënës kukuzi, miropafsh. Pa moderuar. O kukuzi. Ti jeni plak I moshuar je tu shajt vleç ti. I moshuar, jo plak, po nuk është as i moshuar as plak. Ti të ngon edhe O, gazetari që do sjellë debate dhe kulturën në Big Brother. Qysh ka mundësi me të pengu? Qysh ka mundësi me të pengu një njeri që është të mbledh Si gjë. shumimet, matematikat e buxhetit? Qysh ka mundësi? Qysh ka mundësi? Pa edukatët. Kjo është ajo që ti do me bo. Është ajo e pa edukatë, është ajo Zëdhënës kukuzi. Ciao. Mirë pafshi se pengo diellin. Ah, sa diellin mirë. Po dielli ndryshon edhe për njerëzit e këqij, vërtet. Hajde, miru pafshi. Se është i lidhur, e dim që ke qeft. Se je Ua, hot. do të për zot kjo. O shkreta ti. Le, Marko, O se dim femër që që je lartëson hot. femrat e tjera. O femra O hot, o shkreta femra ti. hot. O, nusja shtëpi, shijoje këto katër ditë. Jepi. Tani, ti mbylle se nuk e kam me ty, Jepi. mbylle, të lutem, kaq. Jepi. Thjesht, Ati, ajo mos kartë vina- ka ngel ty, po s'ke ku me Hajde mbrap këtu mu. kukuz. Hajde Unë këtu ka kukuz. për Ula, ula, dy shpejt. Unë ka Mos ke për ku letë me tashmë, unë ka Unë për s'jam e letë. trash si puna jote. Për letë S'jam e ka trash. ty. Jam Unë e të ka trash, për ti je letë, trash. ta dish ti. Je Unë trash. të ka për Ti letë, je trash. Po, kaq, e. Ka pa dje unë. S'ke qa me Ku bo. atje? Ku do më kapësh? Ku atje? S'ke qa me bo. Prap kërcënime, hera e tretë. Boj, edhe mos ma ços sot. A do merresh jashtë me gjyqe? Ti kërcënime me mua, mos mo, okej? Okej, kërcënime me mua, mos mo. Ndyrësirë femër, palaço. E pise. Ik shijoje, ik shijoje, ka vash se tu lagën flokët. Tu lagën flokët. Pise, nuk tu lagën flokët, po, shko lau për vete ti, zhulse. Po, mu më vjera Dhe më kërcënoj mu kjo. zemra, mu më vjera Pa merak se ta tregoj unë, pa merak. Qa do më Pa tregosh merak, ti? Pa Qa do merak më se ta tregosh, tregoj ha? unë. Po më Hera e tre që po më kërcënon, okej? Po më kërcënon, Hera e tre që po më kërcënon. O, Unë ti, shkreta ti, s'ka gjë unë kam me ta tjetër. nxi Ha. jetën, okej? Po, Kam me ta bravo, nxi jetën, kaq po të them. Se s'je Bravo. askushit.